Pas përfundimit të javës së parë të vitit shkollor, Konvikti Prenke Jakova ka të regjistruar 31 nxënës nga viti I parë deri në vitin e katërt. Në vitin e parë ka 9 të regjistruar, ku vetëm njëri prej tyre është në degën pyjore, duke përfituar kështu bursë të plot. Për sa I përket bursave, në vendimet e qeverisë janë të përcaktuar degët që fitojnë a priori bursat. Janë orientimi pyje, minjera, këto janë orientimet që mekanike që përfitojnë bursë automatikisht. Nërsa, pjesa tjetër përfitojnë bursë si pas kushteve ekonomike, pra janë bursat ekonomike ato. Është dy nxënës për dhomë, dy konviktor për dhomë, kapacitetet janë me 100 shtetën, por presim dhe vinë. Konvikti ka kapacitet 3 herë më shumë se numri që ka, por ndër vite ka pasur një rënje të ndjeshme të nxënësve e përpasoi edhe të atyre që janë rezident në konvikt. Për shkak të numrit të ulët, por edhe të protokolleve, nxënësit do të jenë nga 2 në dhoma, duke pasur kështu më shumë komoditet. Gjini ka apeluar drejt nxënësve të interesuar që nëse duan, regjistrimet vijojnë akoma.